është një nga lojtarët kryesor në ekip. Albion Krasniqi me shumë sukses po paraqitet te grup moshat 9-18 vjeç te skuadra Friburg në Zvicër. Futbollisti që luan si mbrojtës për Klan Kosova tregon për ecurinë e tij në shtetin helvetik. Si vjet statistiket janë shumë të mira, si akum nis çdo lojë startues 90 minuta dhe i kam shënuar 3 asistime. Edhe shpresoj të bëj më shumë edhe gola, edhe asistime. Si sezonin e kaluar, ku kum shënu 5 gola dhe 4 asiste. 17 vjeçari synon që të punoj edhe më shumë, që ta realizoj ëndrrën e tij, ftesën nga kombëtaria e Kosovës. Qëllimi im është të luaj në një nga top klubet Zvicrës, me juniora Alas e Alojeria. Amo, ëndra ime o konë gjithë luaj me kombëtarin e Kosovës unë 19. Teksa dhe treneri ekipit ku luan Albion Krasniqi shprehet optimist se kosovarin e pret një ardhmë e ndritur në futboll. Në ekip ai është shumë i rëndësishëm. Për të është viti i dytë me ekip dhe ka fituar përvojë të madhe. Ai është një lojtar i qetë me topin dhe arrin të rikuperojë shumë aksione për ekipin tonë. Ai di të fitojë topa ndaj kundërshtarit dhe kjo na jep shumë herë përparësi. Nëse vazhdon zhvillimin, e pret një ardhmë e ndritur. Albion Krasniqi bashkë me skuadrën e tij janë në pozitën e tretë në ligën U18. Në këtë grup luajnë edhe skuadrat e njohura si Basel, Young Boys e Zürich.